Qyteti Durrësit është zgjuar sot i mbushur nga plerat. Problemi i mos pastrimit të qytetit duket se po kthehet në një refren në këtë qytet. E njëjta situatë është përsëritur edhe këtë fundjavë. Mbetjet nuk janë pastruar nga koshat, çfarë ka bërë që të përfundojnë edhe në tokë. Situata bëhet edhe më rënd në kushtet ku qyteti, si gjithë vendi, është përfshirë nga një val i nxehtë. E shtuna sot i gjithë qyteti me mbetje, ndërkohë që ndodhemi në sezonin turistik të pritur kaq shumë nga operatorët e turizmit. Pranë televizionit Adrianet, qytetarë të ndryshëm kanë shprehur shqetësimet e tyre për mos largimin e mbetjeve duke përcjellë dhe imazhe në rrjetet tona sociale.